Unë do të thonë që të bindem, mund t'ju shoh, ju kemi kaq afër, veç t'ju shoh. Edhe të fillojnë bravo. Kaq, keni një kaq kam zot puthja, 5 sekonda. Tani, Është minimumi që mund bash për këtë djalë nëse që kjo ashtu. ndodh, ti ikën pastaj, si ta di. E, në qoftë se ju putheni dhe ti e shef në sy dhe i thu, unë ty du, Na, unë dal kur dush ti. Ja, kështu nuk do. Jo, do. Jo, Po ama, me këto gjëra. ama ti me e bën. Nuk bën deal me këto gjëra. Ti me e bën mes tu dhe unë burra s'ta them, Luiz, nëse ti e ka deal. këtë djalë, i shtu. Me këto gjëra nuk e bën. puth dhe e largon dhe i thu, jo, i thu unë ty du dhe po ta them këtu në mes të gjithë shqiptarisë. Ti ka shtuj. Unë po s'mora valixhet dhe ika nga këtu, ti mund pështy surat. Bravo. Ti mund thush, mos është vallë ky Je misioni pro dashurisë, Luizit për mi po, bë këta më u puth. Rreziko. Jo. Për Nuk të bën mirën e deal, grupit. deal me këto gjëra nuk Si bën. dush. A bën? Si ja bën ky? Jo, s'ka lidhje ky hiç. Ky shkreti ky sa do të Ç'pun ka ky? Ç'pun ka ky? Kush ka moj? ke ti? Ç'pun ka ky? moj? Atëherë po të pyesun ty, ti ke bërë deal ky me çka këto ka gjëra? pas me Ama bë? më kthej ti me përgjigje. Ti deal me këto Po, gjëra po, ke s'kem bërë? maru. Jo, s'ke Jo, bërë se s'kam ke në bë. shtëpi sot.